në këto momente do ta prezantoj të fuarin tim të Radhës. E kemi këtu zotri Muneba Bazi, afarist i turizmit dhe drejtori i teatrit Teuta, ai vjen për një vizitë në Kosovë dhe normalisht që ndaliza aty është dhe në Klan Kosova. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Kënaqësi që të kemi sot në studio. Gjithashtu. Sepse jemi taku shumë shpesh për mes Viber apo edhe Skype, WhatsApp, kemi realizu intervista të ndryshme, mirë po, asë një nuk të kemi pasë në studion tonë, ndërka që nuk harona të imazhet e bukra që na i sjell vazhdimisht edhe i jashtë sezonit të Ulqinit. Tani e vërtet ishi ne kemi qenë në kontakt gjatë një kohë, më vërtet shumë fështishme, që na ka kapësirë të gjithëve, në një sezon turistik e të vjetshme dhe cila ka qenë më vërtet shumë e fështishme për ne, por kemi qenë kontakt me ju, ju kam juftu, por a një ftim ka qenë pak i zbet, nuk ka qenë bësh shumë i sukseshëm për ne, atë për gjithë neve, por gjithësësi gradualisht shpresojmë që i ka arë fundi dhe sezon 21 ka qenë... E ka dëshmu sezoni. Pa, në më thanë një sezon, sezona 20 ka qenë sezona, një nëtër sezona ma fështishme nuk qenë. A shumë këte sepse... Andoj se 80% e gjithë ekonomisë tonë ishtë turizmi, dhe një dështim e asisë madhët të gjithë afaristat, të gjithë njerëzit jetojnë për i saj, kanë shtëpjet e veta, hotelet, bizniset dhe shtu me radhë, dhe një ata dy mujë janë një kohë të cilën limet mi siguru për një dimër të gjatë. Por, thëmë drejtën, aja sezon ka që e medve të shumë e zoshme, shumë e fështishme, por kaloi dhe i shala nuk thehet kur ma. Kur më su këtheft, po këshut mbra pa që ka kam, po ame fantastike të bukrat, Ulqini në faktisht të bukur, to janë ulishtat e Ulqinit, e cilët janë fantastike, janë shumë të bukura. Qka kemi na Kosovarët, kështu shkojmë, ku do që shkojmë, në qëfar do vendit ndryshëm, ku ofron plajët bukra, por gjithë mund themi, pa shku në Ulqin, nuk e mdokët që kam shku në Ulqin. Po nuk... Nuk e di se që ishtë të ndodhë me ne në rrimjet të Ulqinit dhe Kosovës, por e di që përpos një dashurie që i kemi njërë me të vjetit, ne kemi fillu edhe të martona me një tjetin, djalim ka marrë nusën për Prishtinë. Ashtë që misia jonë ka fillu jashtëzakonisht jetë shumë e madha. Ju ku do që të shkoni, ju mund të shkoni, normalisht ka me siguria dhe ndonjë vend që ishtë majnë bukur se Ulqini, por si vjeni në Ulqin. Do një hotel me sigurisht ishë maj bukur se Ulqini, por ju pas erdhët në Ulqin, aja ngrokja dhe dëshuria, aja mikpritja jonë, nuk mungon ashtu që ju do të ktheni në Ulqin qoftë edhe një ditë. Ku do që të shkoni, qoftë edhe një ditë do të vini në Ulqin. Kjo më dodhë mua dhe zakonisht të thajmë që nuk më duke që kom shku në dete nëse nuk e kom shku veç pak Ulqinit. Nuk lashin këtë dete dhe në këtë plajët e jonë, unë më në që nuk e një qenë Tani, si shtatë më përpare, me qenë se kemi pas koronë dhe këshumë pak kemi pas levizje, une, me të vërtet, sa më shtu haptes, nuk më shkonë dhe njëherë, dhe një vitë që unë 2-3 herë në vitë nuk vinë në Kosovë. Dhe me dhëmë drejtëm ka marë mali, jesë unë ishë shumë të madhe, dhe ne, une personalisht jam një familje shumë të madhe, kam shumë motër, kam shumë mesa, dhe rame një ide, a po shkonë bre pa në Kosovë, sepse kemi me të pashku, pak Prishtinë, shkonë. Dhe jam këto, tam drejtën pak për një vizit familjare, ke miqët e mi, të cilit i kam Prishtinë, por gjithë të si edhe të jo, të cilit nuk ju harroj dhe ju nuk me harroni. Një kënesi shumë e madhe, saj që i bia ti korëzës, saj, me të vetet kam edhe një oksi shumë të mlaja, dhe kam mësafir të cilit i kam artistat të cilit i kam ashtu që. Kush kjo pamje? Kjo ishë Vardanosi dhe pamja e Vardanosit. Kjo ishë plajë i Vardanosit. Kjo është kepi i Vardanosit, të shtip, Ulqinë kishtë e mu shumë gjana, mu gadirë shumë gjana, mu vëndu të paramandon për shemë, sepse ishë një pjesë shumë e buku, kishtë e mujtë me badhe një marinë shumë të madhe, por fatkesish nuk kena më rritë deri mësot, ja pamje shumë e madhe, tu ka një Ulqinak të ulishtat e veta të cilën, ja ka marë a shteti i Jugoslavis të gjithë pronat e veta, por me fatlum tonë shumë të madhe, ato prona përsëri janë, rikëthu pronarve, dhe përsëri pronarti ka i manë në pronët e vetë u lishtat, dhe kjo ishë plajja, jëndër plajjat me dhe vetet shumë të bukra, kjo ishë
qendra e Ulqinit, rreth i Ulqinit dhe ky shpeshëri. Rruga për në Val Danos. Unë këto e mbaj mend shumë mirë sepse këtu i kom kalu. I ke kalu shpesh. Pushimet në Val Danos. Sidomos kur kam qenë shumë më e vogël dhe nuk harrohet asnjëherë në pamje. Çka e karakterizon Ulqinit? Çka e bën më mbajt në mend përveç që ofertës që e sjell për çdo vit? Shiqo, domethënë ajo që neve na karakterizon është normalisht deti, plazha, por si që ne kemi ushqime tonë e zakonisht shumë të mira. Dhe me kalu në përullëshinë dhe mështi shioni ushqimin tonë, tradicional ushqimin tonë ishte pabesushme. Gjithsesi, kultura jonë ishte shumë e begatme, muzika jonë shumë ishte bukur. Në fond, ju edhe dëshëroni në qenë. Më dhanë, dëshërohemi. Në rase vini në qenë, përpoz gjitha gjërave, dhe i thamë shtu publikisht varzave, dhe djanëve, bënë një takim në qenë dhe dhe të shifni që do të marojnë me një dhe fejes e martes, kodim, Ulqini katë. Një fëmi. Mirë, po jarë sezonës, qysh është Ulqini? Qysh e kini lënë? Ani, jarë sezonës ishë pak maj qetë, kalonë sezonë, a ullenim i analizomë, ndinë në gjithmonë, ku kemi gabu, sepse mund edhe të gabom. Por gjithë mund këto gabimet, nga një kjena nuk janë, jetë qilim shme asesi, por nuk varën belare dhe prej neve, sepse aja rrëdhja gjithësisht, shingjiri i komplet turizmit janë edhe institucionet komunale, i shteti, ashtu që ka një kjeran, thëmë tretjën, belare dhe publikisht pa i lëmë djesë edhe ndenjinit të cilit, ja ka marrë mirimanga kjerën, se ishë për ku keqë. E po e ka... Ose i ka të gjëra dhe i... Dhe thot, janë disa problematika që analizohen gjatë dimnit, mundohemi që ti hekim sa ma shumë dhe normalisht të begatom për një tardhme. Tani ishë koha e vjeldjes së vojt u lirit, gjësish u liri ishë momentalisht të gjirit, po thamë, zhdo Ulqinak e ka qofte dhe... A di si në Ulqinë në rrasës i kje 5 rranjë ullinjë nuk krasurë si Ulqinak. Dhe për para në rrasë ishte vlerësu dhe një familje Ulqinake, kanë qenë dy gjërat, të cilën kanë qenë barkat e njët, që kanë përnu trektin, dhe ullishtët, të cilën kanë jetu prevojit ullishtët. Bile dhe nusës ke mujtë me marë në rrasës i kje 5 rranjë ullinjë, mas pak të 5 rranjë. Këtë dimër kemi frytë dhe... kemi fillu të mledhim apo të vjelim u lishtët tona, ashtu që ajo një deri ka janari shkurt të bëllë dhe mëndena fillon pregatitjet e sezonës turistikë. Unë veç pikëshyri kështu pamjet edhe me të vërtet kësha dasht me shiu dhe pak Ulqinin. Ndoshta jashtë sezonës është me e qetë dhe ma mërmendja që dhe jashtë sezonës e preferojnë të vinë turistët, si dhe mos ata që... E pëlqenjë të shta jashtë sezonit përshimë. Ulqini ka një klim shumë të mirë, nuk ishtë ftoftë, dhe gjatë sezonis, normalisht jashtë sezonis mundet gjithë mund dikush marët për vikende. Dhe më thëmë vinë dë ditë, një ditë, dhe gjithë mund gjatë dimit mundet të kemi vizitor. Jo shumë, por mendojnë që edhe vinë. Ato që e frekventojnë një përshimë të shkurt, edhe marët gjatë dimit nuk ishtë ftoftë. Ishtë ngrohtë dhe mundet më nëjmë pak nërqenë. Po tani kam fillu dhe letësimi qofti rrugëve, infrastruktura është më e mirë, pastaj të kufiri s'ka nevojnë më pagu, si që kemi pagu 15 euro të futemi, është letësu ko gja shumë? Ishtë letësu shumë, kam drejtën për uqinë. A paguve të uartë kënej? Të uartë kënej, ishtë letësu me të vërtet shumë. Normalisht, momentalisht, dhe më thanë, deri me 20 gush nuk kemi pasë asin farë kërkes është gana duganore apo shtetit për edhe do një test apo do një gja, po me 20 ka fillu një fije pak me na u shtisu puna koronës dhe janë vu da gjëra. Për gjithësit deri në kohën e sezonës turistike, asë nuk janë lypë testet, asë keni pagu siguracionet e 15 eurëshit, për shemë, fëmit kanë hy me certifikata, ashtu që ka që një lesim shumë i matë. Bile kemi ba shumë përpjekje që me hy
pa kontrolla pasaportës, vetëm ti shmar emri I bjemri në dorë tarkat dhe ke kaluar. Kështu është thjesht ka qenë. Ndoshta kanë qenë shpejt. Shumë e thjeshtë dhe shpejt ka qenë, sepse edhe unë kam vizitu Ulqinin dhe nuk ka pas shumë ngarkesa në pikë të sezonës, nuk ka pas shumë ngarkesa në pikat kufitore. Po pritni që sezoni I ardhshëm të jetë akoma më I mirë se ky, sepse më sa kuptova ky sezon viti 2021 ka qenë I mrekullueshëm. Domethënë ne kemi pas një sezon me të vërtetë shkëlqyeshëm. Një sezon I papar, Bela I ka kaluar edhe prishmërinë në aspektin si Bela ka qenë edhe më I mirë se 2019 meçi. Çka e ka bën më të mirë se 2019 meçi, sepse 20-shin s'po e numroj. Po, a din si mendoj si të gjithë mysafirët dhe populli ka pas nevojë për një fije pushim. Ndoshta. Ishtë grumullu tanë vjeta në për izolime, në për shpia, në për gjera, dhe mendoj që ajo ishtë një ndër faktet e pare. Dyta Ulqini mendoj që ishtë një destinacion I lirë, nuk mendoj që ishtë një destinacion I shtrimt edhe për akomodim, edhe për ushqim, ashtu që mendoj që ka qenë mirë. Unë mund të thëmë kështu shumë haptas, Ulqini nuk mundet me jetu pa Kosovë, nuk mundet pa jetu ka pa Kosovarit dhe I falendrojmë gjithve për mundësin që në repi për të jetu. Për po zotit më dhënushim që na ka kriju, u mëndet që ju jeni gjithashtu një faktor shumë I madh për stabilitetin ekonomik tonë. Do të mundohemi normalisht që të bëjmë edhe pa mundurën që pushimet e juja të jenë më të mira, viti 2022, normalisht duke shpesu që kja korona dhe beri shalla për na hishtet dhe spakin e ma në këtë agendën tonë, por ju premtom që do të bëjmë maksimumim që të përgatitemi me dhe më mirë, të analizon gëbimet tona, të shofim cilët janë ato. Dhe normalisht bela thom ka njëra, I ftoj edhe këto nga njëra dhe biznismenat edhe Kosovës të cilën ka I mundësi që t'investojnë, bëjnë dhe I resor shumë pa. Ashtë të thjesht, ka procedura nëse dëshiron dikush të investoj? U mendoj që nuk ka momentalisht asnjë farë barierash, mendoj që janë procedura të cilët shumë shpejt zgjidhen, edhe nivelin republikan, por edhe nivelin e komunës, momentalisht kanë ardhë gjithë se ketë do një shtëri që u thheshin edhe shtetin, edhe... Si jeni me këtë, me u thheshin, si pun, si është... Mirë, ne bela kemi pas fatë që fatë, është si Ulqinak për shemull, zëvendës kërë ministri, jonë ishtë drita në bazi, cili me mbëten mundohet shumë edhe bashkur bisedova për punë të listëve, ishtë një dërve për të tije që me njëherën me ardhen e tija, ka këthi Ulqinakve, por me siguri nuk kemi ma përmëndimin të pak diskriminumun prej shtetit, por gjithmonë ne kemi aty personin cili do të mundohet që jo vetëm Ulqinakve si Ulqinak, por gjithë Ulqinin, por gjithë Ermalizi. Dhe në procedurët ti në sa ma të shpeta për investim, dhe atë si kishin pas dëshirë, që I kajnë mëndimet e mira, që I kajnë dëshirë të investojnë bela dhe kishmi thirë që të tërdojnë, të shofin, mund e në Ulqini. Ulqini sa ishti bukur, nja që ishte edhe pa I ndërtu më në spektin hotelerik, në në lypën resore dhe në turistike të mëdhajnë, dhe një të cilën mund e në mëmarë që dhjurën, 200 me sa fjetë të cilën kishe e mujtë me zhvillu dhe turizmin e dimit. Kjo është të nësishëm për mu, që të ketë pishina, të mylluna, dhe kështu që të mu që... Dimri lëna në Kosovë, sepse I kemi mualje të bukra. Florentit, për shemull, I duhet një fije pushim pak për dë ditë, atësi, a I smunet pa Ulqin, edhe a I dëtë vinë Ulqin. Ku marrë dhe në Ulqin? Marrë një shpije cilin e ka akull, a I të marrë një hoteli, cili ka pishinin e vetit, cili ka dëshirët e vetë. Jo vetë maj, por edhe Adriatiku, cili ka nane në Ulqinake, dhe nuk mëndoj se mundën I pa Ulqin. Ulqini ju duhet gjatë gjithë verës, ashtu si na duhet ne gjatë gjithë vitit. Kemi dhe manifestimin, në përshemu vjen koha vitit 3, në Ulqin zbat kur gjatë, sepse që adion ne gjithë së pëstrohemi edhe vim Kosovë. Venin Kosovë për vitin 3? Manishi vim Kosovë, me vitë e vim Kosovë. A I sheshi, a I korze, bukurijas, mundet e ja, me kalu pa u pape në Ulqinake. Po në Shqipri, shkoni, vizitoni ndonjë e brande turistike? Në Shkodër, a shkom të pim një kafe në Shkodër. Në Shkodër në kemi destinacionin afer të cilin nuk e bëmë ma si krasim, si pa thonë pa shkom Shqipëni, pa marim pa supportet përgjara. Na ishë bakë kështu gja përdiqme, adin a shkom, shkom. Ashtë që e frekventom Shkodër në shumë. Po I kthejme edhe një temës tjetër, ju përveç që jeni afarist I turizmet, jeni po ashtu dhe drejtori teatrit e UTA, të regona pak për aktivitetet dhe nxarit që zhvillon të këtë teatr dhe si lindi si ide të realizoni të kryoni diqka të tjilë. Tani, unë e rjedhë për një familje shë artistësh, ku kemi kultivu gjithmonë folklorin Ulqinak, gjithësish dasme në Ulqini. Dasme Ulqinit kena ka qenë shumë atraktive, martesa një djali dhe babim në viteve 55-6 ka vu në skenë për sparit kjeran të gjitha adetet se që ka bani ka qitë në skenë, ishe I darshma e Ulqinit.
Unë kam kultivuar të frymë artistike prej ti. Gjithmonë kam qenë pjesëtar i ansambleve, i folkloreve, i çdo gjërave, por diket para një 5-6 viteve, konkretisht, më ka ardhur një ide që të themeloj teatrin e parë në gjuhën shqipe dhe quhet teut. Unë kam pas kontakte dhe jam, domethënë, unë përpos saj pra, kam edhe disa verpet e mia regjizoriale të cilët I kam bërë vetë. Në mënyrë amatore, normalisht, por nuk ka amatora për profesionalizm, por ka shfaqje të mirë apo shfaqje të keqe. Me kalimin e kohës, mua në Prishtinë I kam tre persona të cilën kanë studiu për regji, kanë studiu për kostumografi dhe skenografi dhe kanë studiu për art, për artist. Ata të tre I kam bërë bashkë me një ekip tjetër pak më të madhe dhe kemi thënë që ja din si duhet të themelon teatrin të utët dhe kemi themelu një teatr të cilin të të mdetën shumë fështir punon, shumë fështir eksiston, por... Qëka e vështir son? Po tani të gjithë të, këto tre artista nuk janë në punë, gjë e partë. Më dhanë shumë e rësishme që të qenë punësume, nuk mundën të punësojnë, atë gjithë mund I punëson politika, kush ishë për kënd, kush ishë për kënd, a je për mu, si je për mu, dhe normalisht ato të të mdetën pak vunjë. Por gjithsesi jam duke u mundu që të gjithë gjithmonë fondet që të bëjmë dhe një vepër të re, të bëjmë një punë të re, momentalisht jemi duke bëjt disa, nuk pa zbuloj se çka, por një shfaqe të re, deri të shka një fëmijë. Ja, katër shfaqe, kemi të melu dhe teatrin e fëmijëve, kemi disa, kështu punom, por pak me fështërsi, por me entuziasmin shumë të madh. Teatrit e Uta qenë ka dhe një arsye me vizitu Ulqinën, si do mos gjatë atyre ditve kur nuk shkojme pushu, por me shkojme po andë një shfaqe. Do t'jem premjera gjatë kësaj ko, gjatë periudhës dimore? Po, ne kemi pas njësa premjera që ishdash mi parashjet në Prishtinë, por nuk kemi mënit për punë koronës, por shpresojmë që do t'i kemi. Unë edhe kam disa bashkëpunime me disa artiste dhe gjizar e gjizor konkretisht për Prishtinë, të që në kemi bajnë zbashkut disa vepra, por gjithsesi unë shpresoj që do të vinj, në rase do të lidhem me aktivitetet kulturore gjatë sezonës, mund të them që ashtu goj hap, me shumë kënaqësi që Ulqini ofron mbrëmje artistike, ofron posaçërisht për restorane, çka I përket mbrëmjeve, është me vërtet shumë I begatshëm që nuk mund t'i gjeni, mbrëmjet të cilët janë me vërtet shumë të bukura, kulturore, me muzika të lloj-llojshme, me këngëtarë kosovar të cilin vinë gjithë se cili për tyne të performojnë një qimë. Por shumë që mundohem edhe vetë që të bëjt diçka, shpesoj që do të shkoj mirë, do të shkoj marë, qështë. Zotri Muneb, falemderi shumë që u ndalët dhe në studion e emisionit tonë, besoj që kemi ndarë shumë informacione, pa me të bukra për shikusit tonë, falemderi nga zemra. Falemderi edhe juve dhe çdo suksese, televizori, gjithve juve, falemderi në ftesën dhe jeni të mirë ardhur në Ulqin kur da që I t'vini. Çdo herë, shpia jonë. Ulqini definitivisht është shpia jonë. Mirë, falemderi, përshëndes shumë, mundeni me kalum pjesën tjetër që edhe Florenti vjen.